Pandemia COVID-19 ka ndryshuar edhe jetesën në qendrën studentore në Prishtinë. Duke respektuar rekomandimet e Institutit të Shëndetit Publik, këtë vit në konvekt janë pranuar vetëm 1600 studentë. Me herët flenin ka 2 ose 3 veta në një dhomë, tani brenda kësaj dhome mund të qëndroj vetëm 1 student. Përshëndetje, unë jam Loreta Bosha, vi prej komunës Kamenica, si jam studente e Fakultetit Ingjineris Elektrike dhe Kompjuterike. Jam vitëpar. Loreta, unë është nga të regu pak për kushtet të në konvekt si janë? Kushtet janë përgjithsi të mira, të me thonë tash përshkak sigurisë që na kam bo ka një person dhomë, gjithka mundet me qenë pak ma vështirë për një vep psikologikisht, por gjithsese e dim që është për sigurin tonë edhe pajtojme me këtë sanë. Sa po mund të një këtu me shfrytëzu dhomën për mëseme dhe për gjëra tjera? Është mjaftueshëm me shfrytëzume, për shkak që nuk na pengon kërkosh për me mësuan, dhe me thonë jemi vetë edhe i kemi kejta kushtet për me mësu. Sa po është praktike edhe ushqimi tash që po duhet me marrë në dhomë? Na shta në nëzirë pak ma shumë punë për me pastruen, po prapë se prapë në regull është edhe ajo nuk merë shumë ku. Ky është Albatrit Zeqiri, studenti vitit e tretë në Fakultetin Juridik, i cili ushqehet çdo ditë nga mensa e studentëve. Përshëndetje, Jelosi. Përshëndetje. A mund të na prezantoni? Un jam Albatrit Zeqiri, vi prej komunës së Vitis. Jam student Fakultetin Juridik, vitin e tretë. Gjatë kam mund të na demonstrosh si ushqehet. Po, siç e dim gjithë, orari i mensës është i kem dy herë në ditë me hunger book. Dhe për ushqim, do me thonë, është ushqimi nivel të mirë edhe jemi të knaqër me shërbimet që na i bojnë këta këtu. Po, faleminderit. Sa keni drejtë me marrë punë? Këto po janë të parafome so dhe mendoj që janë të mjaftueshme për një student. Bile ndonjëherë mund të themi se janë edhe të bëllshme për neve. Do me thonë këtu pashmi buk, jogurt, edhe lukët edhe këtu tjera. Nëse ka mundësi sot që të gjelën. Zakonisht është pasuli si kejtë shqiptort edhe makaronat. Po, mundësisht. Pa vjamë. Mendoj që është shumë më mirë se që u konë, për shkak se tashtë jemë vetëm dhëmë, një person pra në dhëmë, edhe i kemë pra jënë për shtjelur a mirë, edhe ma mirë ma rahatë me ongër vetë. Në tonë dy shujta gjatë ditës? Po, dy shujta gjatë ditës, pra këtu gjelë na fare dënë të fare kishë në vojti. Ditë vikendë, zakonisht është para dite funksionën menza, ndërsa mas dite e kemë këtu me i morë për, do me thonë, për mbromje. Ta është ko, për shembol, pemperima, pashteta, të sen tjera. E drejtori mensës Fari Osmani të regon se dhe mensa studentve, po funksionon si pas rekomandimeve të IKSHPK-s. Pra ushqimin menzën e studentëve është duke funksionuar mirë, është konform rekomandimeve të institutit, studentët vinë dhe marrin ushqimin me vete, pra studentët shërbejen dy herë në ditë, ne i kemi marrë gjitha masat, konform rekomandimeve që na është dhënë nga ana institutit kombëtar shëndetit publik, kemi bërë shenjëzimin komplet të hapsirës këtu, kemi vendosë dezinfektus, masat janë duke u respektuar si nga ana e studentëve, po artë dhe nga ana e stafit, pra si që përshenit gjithë janë në nivel të detyres. Sa për është praktike kjo për studentët me marrë ushqimin me vete dhe me hunger në dhomë?
ne kemi diskutu me studentët edhe nuk kemi pasu dhe një vrejtje nga ana e tyre, pra janë shumë të knaqër, po vinë, po marin ushqimin edhe ushqen në dhomat e tyre ku janë të vendosur, nuk po paraqet fare problem. Qa ka mundësit e ushqen, qfarë ushqime shufronë? Menyja është mjaft e pasur, studentët vetë e zgjedhin cilin lloj ushqimit me u shërby, kështu që menyja është e pasur dhe kanë një lëshmëri të bukur të madhe të gjellrave. Drejtori i përgjithshëm i qendrës studentore Fatmir Sfishta, thotë se sipas rekomandimeve të institutit, një student duhet të qëndrojë në një dhomë. Po, është përkeqardhje se një numër shumë i madh i studentëve kanë met jashtë, ata që kanë aplikuar, mirë po, gjendja është kjo dhe ne kemi qenë detyruar që t'i marrin ata studentë që kanë fituar pikë më së shumti. Po, kjo është përkeqardhje, mirë po, gjendja është kësaj që është, nuk varet prej nesh. A keni bërë krahasimin sa studentë, do të thonë, kanë qenë të pranuar vitet e kaluara, sa studentë kanë mbetur jashtë? Po, si vjet kanë aplikuar dikon rreth 5000 studentë. Më dhe njëmë panua 1.600 student. Vitev të kaluara kemi pas derin 7.000 aplikant, kapaciteti përgjeshëm i qendrës studentëve është 4.300, ase i kemi pranuar. Gjithmonë kemi gati dy fish më shumë aplikant se sa kemi kapacitete, mirë po këto janë kapacitetet, ne i aplikojmë kriteret që janë përgjeshme dhe në bazë atyre kriteret dhe pranohen studentë. Pavarësisht gjendjes, çmimi në qendrën e studentëve nuk ka ndryshuar. Vazhdon të mbetet 20 euro për konvekt dhe 15 euro për mensë.